Theva që të fjalë. Ke shkrujt këtu te profili "I am single", edhe tha Krenarja, edhe unë jam beqare, edhe ti je beqar. Po unë s'kum të shkrua. Ato e ka shkru fëll mos me Ky do shërbu të më njerëzit. gjetë burr, gru se më mur gruja. Ky do të me gjetë një nuce. E unë e të nej shkoj me to, ky martohet gjëmë fëmi, unë e jaruj fëmin që aty, si në në shpe, i këqyri. E veçin, e veçin, ku e ki burrin, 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 e ma mirë mos me vetë më burrin, e ka bërë Duhet single. me ndryshu atë, Murat, ma. Duhet me shkruajt "I am single looking for my son". Jam beqare duke kërkuar për djalin tim. U bo, u bo. Bravo që. Unë jam single me pëlypi një. Aman e vlla, s'po na lini të marrim frymë. Mikuve fryma, Murat. Unë më kërë më gjetë burr, unë që 13 vjetë të kisha gjetë ma Nuk herët. thot me ndru atë tek me thonë, unë jam e single kuptoj. edhe lypi një nuse për djalin tem. Në më desht kisha morë ma herët. Si jam unë tash qërëm. Shumë njerëz të bojnë hajgare, Apo ma, shaka, shaka. apo ma shë djalin ku e kam. Edhe tjerë ti kam. Edhe tjerë ti kam, mi, kom familje të madhe. Mashallah. Po. Po, qa thëjnë këtu, qa bëjnë, as që më intereson për ta. Ka zërë diçka për jetën tonë, Gucci. Na të kena përcjell. Qa më Qa do të thëjnë thotë, për jetën vetë. Na u lodhëm të fol. Tregona diçka. Tregona naj dëshirë për Bajram. A ki me shku naj kam për Bajram? Se në Shqipëri, Po se do të shira. në Shqipëri të kështë edhe u kry. A ki me shku apet Kosova, jo? Një veta këtu, a ka ndonjë gocë nga Amerika këtu jo? Dilni pak nga komentet e Muratit. Let me catch a breather, please. A ka handle this? Të shqiptarë. Qa ashtu, Murat Kryeziu 05, kërkoni femën shqiptare nga Amerika ose Kanada ose Anglia për martesë serioze. Ja nuk, Po, tale erdhën gocat nga Amerika. ja nuk pe pyti unë. s'po më intereson. Unë i kam 40 vjet, dohoni nuk e pi, alkoholi nuk e pi, Cigaren, ja. kur nuk kam koni martum, as i fejun, as nuk kam fëmi. Edhe ti Gucci ki do shikus të mirë, na është tam del kismeti, s'dihet. Jo mundi me më shku qëto qitë account krenores, unë i lexoj komentet. Ne, nuk ka, nuk ka. Bravo, strategji, No, nuk ka shku. me strategji, Nuk ka thaj, që ti fjalë, nuk ka thaj. jam prapë, respekt. Sa thë, unë. Nuk Ti Gucci që ke kalu së ditën? Mirë, faleminderit. Po bëjmë gati për Bajramin Apo në shpe? në shtëpi. 10 herë më shkruve për Ja, qatë nuk pe fjalë. pyto. Mos më Gjela nena shkruve pytë që ka ishte. shumë. Jo, mos ja bë vlog. Jo, shumë, shumë të vënë. Mos më shkruaj. Nëse të intereson, dila ne të të të. Po, nëse doni, dini anena, pyetni ç'a doni. E mos na shkruani ju këtu në komentone. Unë Edhe shumë njerëz që shkruajnë sene pa lidhje. Unë gjysën e fjalëve si u përgjegj na heq, çka të shkruan këto. Shumë interesant. Tu e provojmë me të nervozu, me shoh, me ofendu. Ja, më Do të me nejt normal, kontrolle me mojt. thonë. Qa me bo? Ban, më sa e ndalume shto e për na. Më pafshim krenare. Murat, shihemi prapë, ju kam bërë follow. Sa të mirë. Kalafsh Aj, mirë, Ton, ton, ton. tong tong. Tung.